Konkurentët janë përplasur me njëri tjetrin duke patur edhe largime nga studio, gjë për të cilën ka reaguar edhe drejtuesja e programit Megi Pojani. Ka qenë Orjani ai që ka nisur debatin duke prishur takimin e Saides dhe Robetit, duke bërë që Saidia të largohet nga studio. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Pas diskutimeve në studio, Megi është drejtuar Orjanit duke thënë se je arrogant dhe se nuk do dilte kurrë në një takim me të. Orjani je shumë arrogant, mos bëj shurmuesin, unë nuk do dilja kurrë në një takim me ty dhe po ta shpjegoj pse iki sa dje nga studio. Mos fon bizërin tim, bën shurmuesin dhe nuk i mendon gjëra që thua. Të njëjtën që po e bën edhe me Ulonën, ajo është në pozicionin e opinionistës dhe do ta respektosh. Nuk jam mamaja jote dhe nuk shqetësuam fare nëse fjallën arrogant e merë për ofendim, sepse është një mendim dhe bëhuni pak elastik, sepse nëse do reagojmë të gjithë si të ofenduar, le të dalim të gjithë nga kjo studio, shtoi Megi.